Edi, unë do doja shumë që ta kuptoj. Edhe jesë ishte? Ta pranoja faljen tënde. Edi, Blu, unë do doja shumë që ta pranoj. Unë do doja shumë që ta pranoj. Qiko, plaku, Edi, me sa duke të tu do të fitoj një djetë para. Do të flasim shumë gjatë për këta. Nëse për shtazur, për të shruaj. A e mban mend kur humbi e këtu, Kate? Hej, shiko, ai roboti po lëviz vetë. Uj, uj këtu, uj këtu, merë një uj. Mirë, faleminderit. Të gjithë dhe dashë. Nuk kam të parë, di që jam e njërë. Të fillim edhe një. Të gjithë dhe bashkë, ne të festojme në plojme. Praha, një kraha, të kërcejme i këndojme. Jemi të ndryshëm, por me zemër në njëso. Ngjyra plon ngjyra. Dota, e kam prapë. Një ditë një vajzë, një djalë i talentuar. Një ditë një vajzë, a djalë i talentuar, një njeri veçantë fytyrë verdhë, me një ushtri fisnike pas tij, ky mjeshtër ndërtues Krangeli do ta ndalojë dhe mbretërinë do ta shpëtojë. Dhe do të jetë i gjithë dhe dhe me një ushtri fisnike pas ti, ky mjesht të ndërtues, Kragelin do të ndaloj dhe mbretrin do të shpëtoj. Dhe do tjeti të gjitha korave, me i madhi, me interesanti, me i rëndësishmi person. E gjithë kjo është e vërtet, sepse rimon. Qa rimon? Rimon është këshu? Dhe më thëmë, dhe ka tekst. Sepse shkon dhe me rim? Sepse dhe rimon. A, kjo fole e vjetër është gjithçka që un kam kursyer në jetën time. Ne të dy kra, m'fal edhe një. A, kjo fole e vjetër është gjithçka që un kam realizuar në jetën time. Me dy krahët e mi dhe gjoksin tim.